Na kuadrë të fushatës ditët e hapëra në bujqësi përfaqësues të Agjencionit për nxitjen e zhvillimit të bujqësisë mbrëmbajtën një takim me fermer të komunës së Likovës. Në takimin në fjalë, bujqet nga Likova paraqiten problemet dhe vështërsitë e tyre që i tangojnë aktivitetet e tyre, por njëkohësisht nga të pranishmit u njoftuan me risitë që parashihen në të ardhmen në bujqësi. Ky takim me fermerët me bujqet e komunës Likovës ishte në kuadër të programit të qeverisë Dyert të hapura ose ditët të hapura për bujqit e Republikës Maqedonisë, në kuadër të së cilit funksionarë dhe drejtor të institucioneve ndryshme në kuadër të Ministrisë Bujqësisë dalin në teren drejt për drejti për të informuar bujqit rreth çështjeve që janë të ndërlidura drejt për drejt me bujqit ose me fermerat. Gjithsesi për programin për zhvillim rural, e cila deri ditë më parë ishte në rrjedh dhe ka pasur një numër të konsiderueshëm si rezultat i këtyre aktiviteteve, të cilët kanë aplikuar, shpresojmë se do të përfitojnë diçka nga ajo. Më pas u zhvillua një debat konstruktiv mes fermerëve vendor të Likovës dhe përfaqësuesve të Agjencionit për nxitjen e zhvillimit të bujqësisë me theks të veçantë dhe subvencioneve si dhe ligjet për themelimin e kooperatave bujqësore.